Malinda Kelmendi nuk ka fund në suksesit e saj. Ajo ka fituar një tjetër medalje të artë në turneun prestigjios Grand Slam, i cili u zhvillua në Abu Dhabi. Raundin e parë, Kosovarja kaloi pa zhvilluar garë, të dytin poshtë i kanadezën Kuisia. Më pas ka fituar edhe në raundin e tretë në kategorinë deri në 52 kg, ndaj italianes Guifrida, dhe të katërtin pasim poshtë edhe francezën Euren. Kelmendi o konfirmua si kampione pasim poshtë në finale rumunen Andrea Citun dhe tashmë mbron titullin e kampiones botërore. Kelmendi